Der Rekord ist belegt. Das ist gut. Zë tretare varës apo ushtruat të drejtën tuaj të votës, si po e vlerësoni këtë proces, si po shkon, po ashtu nëse morët informacion, apo votohet edhe për president me qenë se në disa qendra shqiptare është duke u bojkotuar procesi për president nga shumë qytetarë. Sot e kryva obligimin tim qytetar, sot mbahen zgjedhje prezidenciale raundi 2 dhe zgjedhje parlamentare, zbashku me familjen time votuam, dhe e krymë obligimin tonë qytetar. Deri tash marim informacion jashtëzakonisht, duke marë parasysh se sipas një ankete të vetme që është bën në mes të dy raundeve zgjedhore, BDI më prej sot është opozitë, dhe unë shpesh e them se 8 maj do të mbahet si ditë e ndryshimit historik në Maqedoni. Hyra në qeveri, a do tjetë kusht për ndryshime kushtetuese? Absolutisht po, unë besoj se ose sot ma vonë, ose nesër, dhe t'i tregojmë edhe pikat programore të qeverisë së ardhshme. Pika kryesore dhe e para është rruga europiane e Maqedonisë së Veriut. Kështu si çfarë determinuese është se kush do të formojë qeverinë vlen me siguri. Tani kur më presim që anketat kështu thonë, sot duhet verdikti qytetarit. Besoj se anketat asnjëherë s'kan qenë gabim shumë. Unë besoj se mund të ketë lëvizje të vogla për ne ose për ato, pavarësisht po numrat për qeverisje 3 janë gati, legitimitetin për prej shqiptarve besoj se sot do të marim, sikur që e morëm para 2 javësh, kështu që pa dyshim se qeveria është në ardhi. Po nëse majoranca vëmëroja, e cila pritit të fituese, nuk do i bëjë të ndryshime kushtetuese, do vazhdoni të jeni pa pjesë e qeverisë? Do me thënë, ne para se të ulemi, edhe kur jemi ul, edhe kur jemi koordinu, është para pa kjo. Kjo është pika kryesore e marrëveshjes dhe së shpejti ajo bëhet publike, do ta merrni si lajm.